në Shqipëri. Është viti ku shqiptarët u ngritën me vendosmëri, vran frikën e rrëzuan regjimin më të egër diktatorial në Europë. Vjetori u parapri me disa ngjarje të rëndësishme që thyen frikën tek shqiptarët. Sollën sinjale të forta që Shqipëria do të pasonte vendet e tjera që kishin përmbysur regjimet komuniste dhe kishin përqafuar vlerat e lirisë. Që në fillim të vitit nisën lëvizjet e para. Më 14 janar të vitit 1990, shkodranët sfiduan regjimin, u bashkuan dhe dolën për të rrëzuar bustin e Stalinit. Një tjetër tronditje, regjimit do t'i vinte nga Kavaja, më 25 mars në ndeshjen Besa Partizan. Pavarësisht masave të marra, numrit të lartë të punonjësve të sigurimit, të policisë, qytetarët e Kavajës nuk u tërhoqën, por në korr nisën thirrjet e para kundër sistemit diktatorial komunist. Liri, demokraci, poshtë komunizmi, Enver Hitler e të tjera. Ndërsa në fush u hodhën veprat të diktatorit Hoxha. Në fund të ndeshjes u arrestuan rreth 20 të rinj, të cilët u dhunuan barbarisht. Kjo vetëm sarriti tensionin, i cili kulmoi me datë 26 mars, ku sulmuan godinën e policisë me thirrje. Lironi vëllezrit tan, poshtë Nexhmia, poshtë dinastia. Që nga ai moment në Kavaj nuk kishte më qetësi. Kavaja do të ngrihej përsëri, akoma më fuqishëm, 3 muaj më vonë. Me këtë përballje të re të rinisë dhe qytetarëve të Kavajës me diktaturën, do të binte dëshmori i parë i demokracisë. Ky ishte një sinjal i fortë se regjimit po i vinte fundi. Korriku i vitit 1990 shënon nisjen e eksodit të shqiptarëve. Mbi 5000 shqiptarë u futën në ambasadat e huaja në Tiranë, ku kërkuan azil politik. Ishte rënja e parë e mureve të Berlinit në Shqipëri. Askush nuk e ndalte dot më shpirtin e lirë të shqiptarëve. Temperatura po rritej, guximi po shtohej. Muaj i fundit i vitit shënon edhe fundin e komunizmit. Më 8 dhjetor të vitit 1990, të rinjt shqiptar, të mbështetur nga një grup intelektualësh, i dhanë goditjen e fundit të regjimit diktatorial dhe i hapën në rrugë pluralizmit, duke krijuar partinë e parë opozitare, Partinë Demokratike të Shqipërisë. Ajo lindi vetëm 4 ditë pas shpërthimit të protestave në qytetin Student dhe u vendos me njëherë në krye televizjes mbar popullore për liri dhe demokraci. Pluralizmi politik për ne është një fitore madhe. Dhe duke vendosur pluralizmi politik, vendoset dhe alternativat për drejtimin e vendit. Në qenë këtë moment, Shqipëria shkon në sigurt drejt Europës. Ne mund t'i tregojmë botës me këto që jemi një popull paqe civilizuar sa gjithë të tjerët dhe që mund të shkojmë në rrugën e demokracisë pa u ndalur vertikalisht. Ne shumë kënaqim për kësaj gjë që arritëm. Partisë tonë që krijuam sot, një ecje sa më të njëjtë më të tashme. Revolta popullore kulmoi me 20 shkurt 1991, ku të rinjt, studentët dhe qytetarët e Tiranës, pas përleshjeve me policinë, rrëzuan bustin e diktatorit Hoxha. Rrëzimi i bustit ishte simbolika e rënjes të një regjimi që po jetonte ditët e tij të fundit. Nderuar kryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë zoti Lulzim Basha, i nderuari lideri historik i Partisë Demokratike të Shqipërisë profesor doktor Sali Berisha, i dashur Fidan Regaliu, deputet dhe kryetari Forumit Rinor të Lidhjes Demokratike të Kosovës, të dashur familjar të liderit të dhjetorit 90, Azem Ajdari, të dashur Rudina, Kiri, Azem, të nderuar deputet, të dashur student përjetëshëm dhjetorit 90, student të dhjetorit 2018 dhe student arshëm. Ky dhjetor po shëndrit më i bukur se asnjëherë tjetër pas atit vitit 1990. Ky dhjetor i tregoi dhe njerëz shqiptarve se rinia e saj është këtu, e fort, e vendosur për të ndalur çdo padrejtësi që i bëhet atyre dhe vendit ton. Ky dhjetor tregoi se vendi ynë ka ende shpresë.
Të rinjt në vitet 90 rrëzuan regjimin komunist duke i hapur rrugën Shqipërisë për të bërë si e gjithë Europa. Por sot, rinia është në krizë. 79% e të rinjve duan të largohen një herë mirë nga vendi ynë. Mira të rinj nuk ndjekin dot studimet për shkak të tarifave të larta. 228 shkolla janë mbyllur dhe 134.000 nxënës kanë braktisur bankat e shkollës. 50% e të rinjve sot janë të papunë. Qeveria e sotme ka partner krimin e jo rinin, nuk ka partner qytetarët e saj. Të rinjtë në vitin 90 guxuan dhe e sollën ndryshimin e shumë pritur. Ndaj sot është rradha jonë ta bëjmë këtë e jam i bindur që bashkë mund t'ja dalim. Unë me të vërtet jam drejtues i një forumi rinor politik, por para së gjithash unë jam një ri që kam vendosur që të ardhmen time e jetën time ta ndërtojnë këtë vend. Prandaj dua një Shqipëri më të mirë. Kjo Shqipëri do të jetë më e mirë nëse qeveria punon për qytetarët e saj, nëse u aleçon jetën studentëve duke u krijuar kushte për arsimim dhe punësim. Vendit i duhet një qeveri që i dëgjon qytetarët e jep llogari përpara tyre sot dhe nesër. Ne së bashku duhet i detyrojmë politikanët të mbajnë përgjegjësi për premtimet e pambajtura kur ata na marrin votën, e t'i detyrojmë të ndryshojnë vendimet ose të largohen një herë mirë kur ke qeverisin, apo në qendër të qeverisjes tyre është thjesht vjedhja, zhvatja, ashtu si kundër po ndodh me rastin e banorëve të Unazës së Re, Teatrit Kombëtar, tarifave studentëve e tjerë. Prej 4 vitesh tashmë studentët protestojnë dhe Edi Rama nuk i dëgjon. Madje i injoron kërkesat e të rinjve që sot po largohen në masë. Shqipërisë po i largohen vajzat e djemt më të mirë, ata më të zotët, ata për cilët Europa e mbar bota ka hapur dyert e krenohet, e ndërkohë kryeministri i vendit i quan ngelsa dhe dembel. Ndaj o sot o kur, ne duhet i tregojmë kësaj qeverie që nuk mund tallet më me hallet dhe të ardhmen e njerëzve. E unë jam i bindur se gjithë bashkë do t'ja dalim të kemi një Shqipëri më të mirë, me shanse dhe mundësi për gjithë. Për te ngjyrave politike, për te besimit fetar, vendit lindjes apo të banimit, të bashkuar rreth një Shqipërie që të gjithë e duam, me mundësi të barabarta për gjithë, ne do t'ja dalim të kemi një Shqipëri më të mirë e një të ardhme të sigurt. Ndaj, të dashur të rinj e qytetar, dua t'ju uroj gëzuar ditën kombëtare të rinis, këtë ditë simbol për lirinë dhe demokracinë për çdo qytetar të vendit tonë. Gëzuar. Pa humbur kohë do doja që fjalën ta marr në emër të studentëve dhjetorit 90, Spiro Cura. Faleminderit. Të nderuar bashkohës, gëzuar 8 dhjetorin festën e rinisë. Jemi sot tu për të përkujtuar këtë ngjarje të madhe, por edhe për të thënë dy fjalë për rrugëtimin ton të lavdishëm. Në 28 vjet jemi përpjekur që në betejë nga më të fuqishmet të bëjmë gjithçka për të realizuar një qëllim të madh. Një qëllim që ne përcaktuam dhjetor të 90-s dhe që së bashku me qytetarinë e Tiranës, me pedagogët tanë dhe me qytetarinë e gjithë Shqipërisë ta bënim Shqipërinë si gjithë Europa dhe të sillnim në këtë vend lirinë dhe demokracinë. Projekti ynë i parë me Berishën drejt Perëndimit u realizua. Ne jemi sot anëtar të NATO-s, një ëndër e vjetër e shqiptarëve që nga viti 1967. Por kemi një projekt të dytë, të bëhemi vend anëtar i Bashkimit Evropian. Ky projekt kërkon energji të mëdha, kemi kundështarë shumë të fuqishëm, kemi parazitizmin politik që po gryen shtetin, forma aziatike politike që janë në Shqipëri dhe që po luftojnë me forcë frymën perëndimore shqiptare. Prandaj projekti dytë, me bashën për Europën, është projekti ynë i madh. Azem i dashur, më thoshe Spiro, ne tani po njihemi. Këta kanë kohë që njihen me njëri tjetrin. Kur të rriten fëmijët tanë, ne do formësohemi. Po të them azem se fëmijët u rritën. Ata po marshojnë rrugëve Tiranës për drejtat e tyre. Është një frymë e mrekullueshme azem. Ata janë shumë më të mirë se ne azem.
sepse biri lind babajn, bëhet burr dhe vendos firmën e vet në histori. Zoti kryetar Basha, merreni këtë frymë studentore me vete në këtë rrugëtim të ri. Është një shpirt i mrekullueshëm i shqiptarisë, është i pastër, është i bekuar. Ne u bëm luftëtar në dy korrik, kaluam nga qytetar në luftëtar, dhe këta do të bëhen luftëtar me betejat e tyre, dhe do t'i japin Shqipërisë atë që ajo meriton, bashkimin evropian. Ju falenderit gjithve, bekuar qofshin shqiptarët. Kam kënaqësinë dhe privilegjin që fjalën t'ja kaloj ati që bërit mundur në fakt ëndrën e gjithë Shqipërisë për të bërë si e gjithë Europa dhe që solli demokracinë këtë vend, liderit historik të Partisë Demokratike të Shqipërisë, profesor doktor Sali Berisha. I nderuar zoti kryetar, i nderuar zoti Nishani, të dashur studentë dhe studente, i nderuar zoti kryetari i forumit Kliçi, të dashur të pranishëm. Ditë si kjo janë ditë kujtimesh, mbresash. Në të vërtet, për mua, këto janë ditët e shtërngatave emocionale më të fuqishme për ato përjetime të 28 viteve më parë. Janë ditët e genezës. Në 28 vite kemi patur ditë të mëdha, ditë të bekuara, edhe të vështira, por ditët e dhjetorit 90 janë ditët e genezës. Të gjitha datave dhe ditëve tjera këto tre dekada të kombit shqiptar. Për mua, janë ditët në cilat unë përjetova mrekullin më të madhe të jetës sime. Përjetova mrekullin më të madhe të jetës sime, sepse ato ditë unë do të kisha përballë një grup studentësh 500, por mundet dhe 1000, të cilët në rrugën afër rrugën Elbasanit ishin pozicionuar përballë autoblindave, tankeve, të gjitha lloj mitrolozave, të gjitha llojeve të armëve. Ishin të vetmuar. 5-16 qytetarë ishin afër tyre. Por ishin të pamposhtur. Ishin heroj. Heroj të vërtet. Asnjëri prej tyre sot nuk thot se unë isha ose unë kam qenë apo jam hero. Por në vërtet ato ditë, ato ishin heroj të vërtet kombit shqiptar. Ishin heroj, sepse kishin dalë për balë diktaturës më tegër të Europës. Ishin heroj të pamposhtur, sepse pasi barbarisht ishin rrahur nga policia dhe sambistet në orat 2 natës pas takimit me Ramizalin. Kishin marrë një vendim epik për kaguximi, për sërin protest. Për sëri, për ku?
drejt sheshit për t'i pushtuar regjimit, sheshin e pushtetit, për t'i kthyer Skënderbeun dhe sheshin kombit dhe popullit. Ata ishin heroj, sepse ai marsh ishte një marsh mesianik, ishte vërtet mesianik, u rrahen barbarisht për sëri, para syve të mi, me të gjitha mjetet, lopata, gaz, shotgun, me të gjitha mjetet, u qelluan. Unë ju them ju këtu dhe shqiptarve se vetëm 20 minuta me vonë do të guxonin ti përsillin regjimit ultimatum në parë në historinë e ti. Liro studentët dhe studentet, ose sheshi Skënderbeu, ndërtesat do të bëhen therrime. Ata ishin heroj, sepse u ngritën fillimisht, do ta pranojmë, ta shohim historinë drejt në sy. Kundër etërve të tyre, po, studentët në tërsi ishin të privilegjuarit e rinisë shqiptare. Ne si pedagog ishim akoma më të privilegjuar të inteligjencës shqiptare. Saroj kur atë ditë, kur erdhen autobuzat e babalarve, për t'i marrë, për t'i shpërndarë, duke u thënë se u ka marrë kokainë. Po ndodhi e kundërta, etrit u bashkuan me bitë e tyre, revolucioni i tyre nuk u ndal. Dhe dolën të nesërmen këtu në shesh për të kërkuar pluralizmin politik, si shkallën më të lartë të demokracisë, për të kërkuar, për mbysja t'i rendi, që etrit si sklever apo fanatik kishin ndërtuar në Shqipëri. Ata ishin heroj, sepse kur jetë trim me mështetjet madhe, ajo është trimri, po kur jetë trim, pa dojmë shtetjet madhe si që ishën ata dy ditë të para, ajo është dyherë trimëri. Ata ishin vizionarë, Shqiprinë si gjithë Europa, liri demokraci, revolucionit demokratik i vitit 90, kishte pra platformën më të ndritur në të gjithë historinë kombëtare, mishronte në një doktrinën e rinasve tanë, doktrinën e shqiptarësisë, Shqipëria zonjë në Europë. Thash, sa ta unisën në një marsh mesianik, po lideri tyre, heroj tyre, doli nga këto nërtesa, nga kyshesh, absolutisht si një mesi për shqiptarët. Si u zgjodh, me një betim, ja ku janë, ishin fëmi, bebe, Azem Hajdari u tha studentëve natën e 8 dhjetorit, ju la pengë rudinën dhe kirin, kur unë të trahtoj ju, unë do të drejtoj. Nuk ka besim, nuk ka betim në solem. Dhe ata i besuan, një triu, një studenti, shumicet cilve nuk e kishë njohur kur. I besuan, ti u dhiqte, drejt përballjes më tegër, me i diktaturë mizore. I pa mposhtur, do t'i dërmonim
me datën 9 tek liceu artistik. Gabim e patën, se për kundërzi vetëm u shtuan vulletin. Dhe është ky që është Azem Hajdari që formuloi ultimatumin. Ose lironi studentët dhe studentet, ose sheshit do ta bëjmë copa. Është Azem Hajdari, i cili bërë gjithçka për kryekërkesën e pluralizmit politik si forma më e kulur e demokracisë, e miratoi në këtë shesh. E miratoi këtu në një miting tashmë të mbushur plot me studentë. Idealet e dhjetorit janë fryma, energjia më e pastër e shqiptarëve. Ato janë sot më aktuale se kur, tek dëgjojnë studentët, përsëri me sloganin e duam Shqipërinë si gjithë Europa, Azem ti e gjallë. Dhe do mbetesh i tillë për jetë të jetëve, në udhëtim e shqiptarëve drejt Europës, drejt prosperitetit. Të dashur studentë dhe studentë, sot, prej 4 ditësh, kemi një dhjetor të dytë, si asnjëherë tjetër, Universitetet e vendit kanë nisë një betejë të vendosur kundër një regjimi që quhet kakistokraci. Nga greqishtja lasht, më i keqit këqive. Edhe ky regjim është regjimi i Edi Ramës. Ky regjim ka përqendruar dorën e vet të gjitha pushtetet. Ky regjim ka mbyllë Shqipërisë dyert e Europës me muret e drogës dhe të krimit. Ky regjim ka varfruar largon shqiptarët nga Shqipëria. Një lloj si 91-shin, sepse ka vrar shpresën në çdo shesh, në çdo rrugë, në çdo votër, në çdo qelizë të shoqërisë shqiptare. Studentët në lëvizjen e tyre po ngjallin shpresat shqiptarëve. Dhe unë, duke u shpreh atyre mbështetjen më të fuqishme, duke u bërë thirrje shqiptarëve ti mbështesin me të gjithë mundësitë e tyre. Ju bëj thirrje, mos dëgjoni ju ata manipulator që kërkojnë të shkëpusin ju nga shoqëria. Ata manipulator të cilët për interesa të patronëve të tyre përpiqen të paraqesin ju se po protestoni prej 4 ditësh për një gjobë apo për një tjetër. Po u rikujtoj vetëm një fjalë këtu. Në takim në parë me Ravizalin, ky burrë do t'i thoshte, nuk jam këtu për një gotë çaj më shumë. Dhe ju sot jeni në rrugë, jeni protest. Aty përfaqësoni prindrit tuaj, nënat tuaja, babalarët tuaj, vëllezrit tuaj, motrat tuaja, interesat e tyre, interesat e shoqërisë shqiptare. Ju protestoni sot për ato motive që protestuan 28 vjet më parë studentët shqiptarë, drejtësi sociale. Drejtësi sociale, drejtësi sociale. Dhe njëherë, ndërim për jetë, studentëve të vjetorit, liderit tyre legendar Azem Hajdarit, ndërim të madhë, studentëve në protest, suksese,
fitore. Fjallën e ka një profesuse e gjimnazeve Tiranës, studentja e shkëllqyre, në zënësja e shkëllqyre në pak, Ira Manopull. Unë quhem Ira Manuka dhe jam gjimnaziste e vitit të dytë në shkollën Sinan Tafaj. Jam shumë e lumtur që ndodhem midis studentëve të dhjetorit të parë dhe të dytë. Jam shumë e bindur që me kurajën e këtyre studentëve do të përçajmë këto, le të themi, këto padrejtësi. Do t'i bëjmë poshtë këtyre padrejtësive, të rrisim meritat djersën e prindërve tanë. Këto ditë, protesta janë të mëdhaja. Studentët po protestojnë për tarifat e rritura. Po kush do t'jetë nesër që do t'preket nga këta gjërat këqia që po ndodhin? Ne, gjimnazistët, ne studentët. Pra, nuk duhet heshtim, duhet ecim për para, sepse neve jemi ata që do të dheqim nesër. Me fuqin ton, do t'i bëjmë ballë këtyre padrejtësive. Pra, i bëj thirrje prindërve tan, neve, studentve dhe të gjithë votuesve nesër, të jemi tepër të kujdesshëm me votat që neve do të bëjmë. Sepse vota është fati ynë. Unë e kam bërë zgjedhjen time. Unë do të votoj Partinë Demokratike. Sepse ne duam rrugën e Shqipërisë që duam. Duam Shqipërinë si e gjithë Europa. Faleminderit. Studenti i Inxhinierisë Ndërtimit, Olsi Kasemi, do të flasë në emër të studentëve. Unë quhem Olsi Kasemi dhe jam student i inxhinierisë. Unë jam një nga studentët protestues dhe jam vërtet i lumtur që si pjesë e rinisë së sotme do të arrim të japim një tjetër leksion demokracie, ku qeveria nuk mund të na shkel, dhunoj, grabis, madje edhe poshtëroj dhe në të rim të eshtim. Sot jemi ngritur në protest për të drejta tona dhe do të qëndrojmë, por protesta jonë është zëri revoltës së çdo shqiptari që duhet të paguaj më shumë, që nga tarifat e shkollimit të fëmijëve, çmimit të librave, e derit e ujë, drita, taksat, tatimet, e madje dhe tarifa për qarkullimin në rrugët e Shqipërisë. Zëri ynë është zëri Shqipërisë që po rënkon, dhe ne do ta bëjmë që ky zë të mos shuhet derisa Shqipëria të buzëqesh. E buzëqeshja e saj është një rinim me më shumë mundësi arsimimi e punësimi. Një Shqipëri ku qeveria lehtëson jetën e të rinjve, studentëve, qytetarëve të saj dhe ju e bën atë një mallkim siç ka ndodhur sot 5 vite. Gëzuar ditën e rinisë për çdo qytetar të këtij vendi dhe i ftoj të gjithë shokët e shoqjat e mi të bashkojmë protestat e studentëve. Kam kënaqësinë që në emër të gjithë rinjve të forumit rinor të Partisë Demokratike, të gjithë rinjve sot në fakt që po kërkojnë zgjidhje, t'i jap fjalën personit që i ka rënë bara që të përballet me këtë regjim që mund të krahasohet vetëm me regjimin e Enver Hoxhës, liderit opozitës, kryetarit Partisë Demokratike, zotit Lulzim Basha. Dashur student të dhjetorit 1990, student përjetshëm të historisë demokracisë shqiptare, pranishëm sot këtu, i dashur lider i studentëve dhjetorit Azem Ajdari, dhe ju qindra e mira të tjerë që nuk jeni sot këtu për arsye nga më të ndryshmet, të dashur student të dhjetorit të dytë, shpresa, investimi, besimi, tek e nesër mbi europiane dhe dalja nga dhoma e zeze diktaturës dytë, që jeni ngritur në rrugët dhe sheshet e Tiranës, Durrësit,
Elbasanit, Vlorës, Shkodrës, Korçës e gjithë Shqipërisë. I dashur doktor Berisha, president Dishani, nderuar antar, familje Sajdari, Rudina, Kiri, Azem, kjo është dita kur ne nderojmë studentët e dhjetorit për kurajon, për vendosmërin me cilën u ngritën kundër diktaturës më mizore dhe gjakatare të Europës, për të sjellë lirinë politike për shqiptarët pas 45 vjetësh sundimi të një klike kriminale dhe ignorante, të një grushti njerëzish të zhytur në gjakun e shqiptarëve të pafajshëm që përfaqësonin më të keqen e më të këqijave të këtij vendi. Minjoja jonë e thellë i takon veçanti Azem Hajdarit, i cili u bë shpirti dhe zëri i protestës së studentëve për liri. Studentët e dhjetorit u quan fillimisht për kushte ekonomike, por e kuptuan me njëherë se pa liri politike, pa demokraci, nuk mund të ketë mirëqenje për njerëzit, nuk mund të ketë zgjidhje për hallet dhe problemet e tyre. Ndaj ata kërkuan pluralizmin politik dhe lirit politike. Kjo dit na kujton sa herë që kthehet se vetëm njerëzit që ngrihen janë të lirë, se ata që nuk ngrihen janë të mështruar, se vetëm njerëzit e bashkuar në poshtin diktaturat, në poshtin autokracit, në poshtin regjimet e korruptuara, në poshtin padrejtësit. Ndaj, mos të harrojmë këtë mësim, është ftesa ime e parë ndaj çdo bashkëqytetari sot. Është leksion i parë që po japin studentët e bashkuar të dhjetorit dytë. Është leksioni se për lirit luftohet çdo ditë dhe si liria duhet mbrojtur çdo ditë. Një qeveri që nuk ka frikë qytetarët, që nuk ka frikë popullin e saj, ngrihet çdo ditë kundër tyre, abuzon, dhunon liritë e tyre, dhunon jetën e tyre, dhunon pronat e tyre, dhunon dinjitetin e tyre. Kjo ka vite që ndodhë në Shqipëri. Ndodhemi sot në zemrën e qytetit studenti, ku lindi demokracia. Për vite, shqiptarët ishin errësirë, endeshin errësirën e izolimit, endeshin në errësirën e represionit, të përndjekjes, burgosjes, internimeve, vrasjeve pa gjyq, propagandës trushplarse dhe varfris ekstreme që i kishtë shndruar në qytetarët më të izoluar, më të varfër e më të paditur të Europës. Në këte ersir, endeshin prindrit, vëlezrit dhe motrat e studentve. Por nga kjo shesh, studentët hapën dritën, hapën derën e ndryshimit. Për mes kësaj dere në 28 vite shqiptarët ecën drejt ndryshimeve më të mëdha të historisë tyre. Por dhe sot, shumica shqiptarëve gjenden errësirë, të zhgënjur, të braktisur, të vjedhur, në përkëmbur, me pushtetin përsërit përqendruar në një dorë të vetme, me qindra dhe mijëra prej dhomave të këtyre konvikteve. Kushtet e studentëve janë përsëri të mjerushme, me sjetare, pa dushe, por me kova, me dy krevate marinarësh në dhoma më të vogla se sa gjysmat e banjove të ministrave. Me kushtet mjerushme, me mungesa totale për financimin e tyre dhe tarifa që rriten, njësoj si që rriten taksat dhe kostot e jetesës për gjithë shqiptarët, ndërkohë që paksohen mundësit për vende pune, mbyllen biznese, flaken krye familjarët në mes të rrugëve. Qindra metra më tej, aty ku duhet ndërtohej kampusi universitar, aty ku arsimi i lartë duhet kishte prioritetin absolut përmes investimeve në kushte moderne të arsimimit, ka një parkim nga i cili
Bashkia Tiranës, vjel para, mbi para, mbi taksat e tarifat që ka vendosur kudo në qytet. Pak më tutje, Sheshi Skënderbej ka kushtuar 40 milion euro e kushton miliona euro tjera për të mirëmbajtur muaj për muaj e vit për vit. Dhe pak më tej, në bulevardin e ri, qindra familje presin me ankth, prishin e shtëpive tyre pa marr asnjë lek dëm shpërblim, njësoj si banorët e Unazës Re, 1000 familje prej cilave kanë 35 ditë që rezistojnë kundër një projekti korruptiv më të shtrenjtë në historinë e Evropës, 48 milion euro për 2 kilometra, që tashmë është provuar para shqiptarëve, botës dhe Amerikës si një skemë e madhe grabitje, vjedhje dhe pastrimi parave. Këto nuk janë vendimet e shqiptarëve. Këto nuk janë as vendimet e një qeverie që përfaqëson shqiptarët, as vendimet e një parlamenti që përfaqëson shqiptarët. Këto janë përsëri vendimet e një grushti ignorantësh, hajdutësh dhe kriminelësh që përsëri kanë marrë peng qeverisën e vendit, parlamentin e vendit dhe kanë bllokuar tash 5 vjet ëndrrën e shqiptarëve, ëndrrën e studentëve të dhjetorit 1990, ëndrrën e studentëve të dhjetorit 2 për Shqipërinë si gjithë Europa. Ky grusht hajdutësh, kjo band hajdutësh ka një dhe vetëm një projekt, projektin e grabitjes së Shqipërisë, projektin e grabitjes shqiptarëve dhe pasurive tyre publike dhe private. Këto konvikte, përveç disa pikturave mbi fasada, janë këtë gjendje të mjeruar, sepse paratë që duhet shkoni për t'i kthyer ato në konvikte moderne, me cilësi dhe kushte të mira për studentët, janë zhdukur në gropat e zezat korrupsionit dhe babzisë qeveritare nga Sheshi Skënderbej, tek Unaza Re, tek Bulevardi i Ri, tek koncesionet e shëndetësisë, tek rruga Kombit, tek rruga Arbrit dhe dhjetra projekte tjera grabitje dhe vjedhje me cilat taksa paguzve shqiptar, prindërve studentve ju vidhen miliarda euro nga kjo banda i dutësh. Ata banor të Unazës Re, të cilët dje korën fitoren e parë, triumfin e të vërtetës, u vunë për 35 ditë në shënjestrën e policisë, forcave ndryshme shpejt, me dhunë, me arrestime, me tortura, në shënjestrën e propagandës Edi Ramës, që i quajti milioner, shpellar, kadrinj, jo për të mbrojtur interesin publik, jo për të mbrojtur projektet e zhvillimit, po për të mbrojtur skemën e vjedhjes dhe pastrimit parave, ku është i përfshirë dhe i zhytur kokë e këmbë si ideatori, planifikusi dhe përfituesi kryesor. Kjo është arsyeja pse shqiptarët ende sot të zhgënjur, të braktisur e të zemëruar. Shumë prej tyre të pashpresë. Të pashpresë deri para disa ditësh, ku shpresa e çdo shqiptari u shkri në shpirtin e rinisë studentore shqiptare që është ngritur përsëri kundër padrejtësisë dhe po hap me protestën e saj edhe një herë një rrugë, një fasho drite për dalë nga kjo dhomë e errët ku na ka futur përqendrimi i gjithë pushtetit politik dhe ekonomik në duart e një bande hajdutësh. Njësoj si studentët e dhjetorit parë, edhe ata e nisën me një kërkesë të drejt ekonomike, ndaljen e gjobës së 100 që po vijen mbi kurrizën e tyre, tarifës pa drejt për provimet e dyta dhe treta. Por shpejt e kuptuan dhe po e kuptojnë se ato janë vetëm simptoma të një sistemi të kalbur i cili duhet shmontuar deri në themele dhe duhet rrëzuar dhe pastruar me çdo kusht. Ndaj sotmja është një ditë ku ne duhet të shohim nga e ardhmja me optimizëm dhe besim tek e ardhmja, njësoj si studentët tanë, si bijtë dhe bijat e shqiptarëve që janë derdhur rrugëve të Tiranës dhe mbashkë Shqipërisë. Sepse Shqipëria nuk është ende e lirë, nuk është demokratike, nuk është si Europa, si që kërkuan studentët e dhjetorit.
por sot jemi më të vetëdijshëm se kur, se çfarë na mban prapa. Është sërish mungesa e lirisë politike. Është sërish shkatrimi zgjedhjeve nga alianca e politikës me krimin. Është pushteti pa kufizuar në duart e një njeriu që çon rënimin ekonomik të popullit në gabitin e vendit, në mjerimin e prindërve dhe revoltën e studentëve. Detyra jon e Partisë Demokratike të Shqipërisë, partisë që lindi nga lëvizja studentore e dhjetorit të vitit 1990, është t'i prim betejës për ta hapur politikën, për ta bërë atë të ndershme, konkurruese dhe t'aksesueshme nga çdo kush, pavarësisht prej mundësive ekonomike për të konkuruar, për të marrë pjesë, për të marrë përgjegjësi, sepse vetëm kështu do të plotësojmë amanetin e paplotësuar të studentëve të dhjetorit 1990. Vetëm kështu do t'i japim një trase sigurt ëndrrës së studentëve të dhjetorit dytë përmes një politike ku deputetët, kryebashkiakët, qytetarët bashkiak nuk janë produkt i vendimarrjeve të krimit, nuk janë produkt i vendimarrjeve të oligarkëve të babzitur dhe ignorantë që duan vetëm plaçkisin e gabisin qytetarët, nuk janë produkt i politikanëve të korruptuar të bërnjish me krimin dhe oligarkët, por janë produkt i drejt për drejt i votës dhe vullnetit qytetarëve shqiptarë dhe të rinisë shqiptare. Kjo është rruga vetme për të garantuar liritë, pronën dhe dignitetin e çdo qytetari. Por sot, le të frymëzohemi nga 8 dhjetori i 1990-s e t'i drejtojmë një apel prindërve të studentëve të dhjetorit 2018-s, vëllezërve dhe motrave tyre. Mos heshtni, mos kini frikë, mos i lini vetëm bitë dhe bia tuaja, ngrihuni dhe bashkohuni me ta kundër padrejtësisë, kundër të keqes. Mësimi i bashkimit tyre është i qartë. E keqja sprapset, e keqja mposhtet, sa herë që shqiptarët e ndeshëm janë bashkë. Këtë bën qytetarët tek Unaza e Re, këtë po bëjnë studentët sot. Le të bashkohemi të gjithë për të pastruar vatrën e të keqes, për t'i dhënë fund politikës lidhur me krimin, për t'i dhënë fund ekonomisë kapur nga një grusht politikanësh të korruptuar dhe një grusht oligarkësh të bërë panë me ta. Le ta japim sot nga ky shesh ultimatumin ton politik si testament të Azem Ajdarit dhe studentëve dhjetorit 1990, si dëshirë dhe aspiratë të çdo shqiptari pavarësisht bindjeve politike. Parlamenti shqiptar ose do të pastrohet nga krimi e t'i kthehet qytetarëve, ose do të rrëzohet. Do të rrëzohet, do të rrëzohet! Qeveria shqiptare i takon qytetarëve shqiptarë, ta çlirojmë atë nga krimi dhe përmes zgjedhjeve të lira e të ndeshme, përmes votës qytetarëve shqiptarë, ta kthejmë atë në një shërbëtore dhe jo uzurpatore të pushtetit, në një shërbëtore të qytetarëve dhe jo sunduse e gjatëpishme të qytetarëve shqiptarë. Kjo sfidë është shumë më e madhe se para 28 viteve, kur fryma e ndryshimit, Wind of Change, rrëzoi murin e Berlinit, bashkoi Europën, bashkoi qytetarët e Perëndimit dhe të Lindjes në aspiratën për liri dhe demokraci. Sot, aleatët më të mëdhej të së keqes, korrupsionit, gabitjes shqiptarëve, janë indiferenca, janë frika, janë përçarja, janë mashtrimi dhe propaganda që buron nga altopëlantët qeveritarë dhe mediat e kapura që i shërben pushtetit. Por, mësimi i rinis studentore, mësimi qytetarëve të Unaza e Re, është i qartë dhe i dukshëm për gjithë. Po të jemi bashkë, nuk ka forcë që në ndalë. Le të jemi bashkë në këtë dhjetor të dytë, krajë njëri tjetrit, për të shporur bandën e ajdutve, për të shporur mashtrimin, për të kthyer Shqipërisë dhe shqiptarëve ëndrrën europiane të një politike në shërbim qytetarëve, për qytetarët dhe me qytetarët. Zoti e bekoft dhjetorin e vitit 1990, studentët e vitit 1990,
Zoti e bekoft Azermajdarin dhe studentët e tjerë kreshnik që ungritën mbi diktaturën dhe frikën. Zoti i bekoft studentët e 2018-s. Në vizën e tyre, dhjetorin e dytë, Zoti e bekoft Shqipërinë. E duam Shqipërinë si gjithë Europa. Përshëndetur ditën e sotme, aktivitetin e sotëm, na vjen një fjalë përshëndetje nga kryetaria e sapo zgjedhur në fakt e Forumit Rinor të Partive Popullore Europiane, Lidia Pereira. Ajo e ka patur të pamundur të vijë sot dhe të jetë prezente mes nesh për shkak të agjendës, por na ka dërguar një video përshëndetje direkt nga Bruxelles. Dear friends of FRPD, I want to send you my best wishes to all of you on this very important day, the National Youth Day. A day that remains the symbol of courage and audacity of the Albanian youth for freedom and democracy. I know the youth faces many obstacles and that many of you see immigration as the only solution to succeed, mostly because your government does not provide you the necessary opportunities to build your future in Albania. Leaving Albania might be one solution, yet it is a difficult one. The right solution is to have faith, trust and fight for a better alternative, one that gives you the opportunity to study and work in your country. An alternative as the right wing in Albania has already proven to be capable to deliver, one that has accomplished remarkable milestones for your country, like Albania becoming an official candidate for accession to the EU, the liberalization of visas and becoming a member of NATO. Myself and YEP are with you and will always be by your side, helping the Albanian people to fulfill their European aspirations, together for a better Albania. Nuk ishte në fakt si të mungonte dhe përshëndetja në këtë ditë shënuar e vajzës liderit të dhjetorit 90, deputetes kuvendit Shqipërisë, Rudina Ajdarit. Dashur vlezër dhe motra, faktu nuk isha parashikuar që të flisja sot, por kam një kënaqësi shumë të madhe të flas para jush, jo si studente ish dhjetorit, por si një ere, e cila dua që sot t'i bëj një betim t'i matin. T'i bëj një betim, t'i bëj një betim të rinjve sot, që unë jam gati të dërzoj mandatin tim, dhe t'i bashkojmë atyre, për luftën e tyre, për atë çdo gjë që ato do bëjnë. Unë ju premtoj juve se nuk jam kthyer në Shqipëri për një post. Nuk jam kthyer në Shqipëri për të qenë një deputete. Jam kthyer për të ardhmen e Shqipërisë. Jam kthyer për vajzën time, jam kthyer për vëllezërit e mi. Jam kthyer për të çuar amanetin e babit tim deri në fund. Prandaj sheshi i demokracisë sot nuk është këtu, është e Ministria Arsimit dhe ne këtë duhet bëjmë sot, t'i shkojmë dhe t'i bashkojmë. Nëse ato na bashkojnë apo jo, ne duhet shkojmë atje sot. Të falenderojmë ish studentët dhe vjetorit, të falenderojmë çdo njëri që luftoi për demokracinë, por ama ka ardhur koha për një demokraci tjetër. Ka ardhur koha për një demokraci e cila nuk i zhvat të rinjt jashtë Shqipërisë. Ne kemi vendin këtu dhe ne këtu do luftojmë dhe ne këto vend do ta bëjmë si gjithë Evropa. Njerëzit kanë humbur shpresën. Njerëzit janë varfëruar, por më shumë se çdo gjë tjetër, njerëzit kanë humbur shpresën, kanë humbur shpresën te politikanët, kanë humbur shpresën te çdo lloj njeriu. Ato e bëm detyrën e tyre. Tani duhet ta bëjmë ne. Prandaj të çohemi sot dhe t'i themi kësaj kaste politike që ka korruptuar vendi, që është e jona, demokracia është e jone, vendi është i yni, dhe ne nuk do largohemi nga këtu, unë kur nuk do largohemi nga Shqipëria, ju premtoj. Falinderit. Nderuar student, pranishëm,
Zoti Basha, Dr. Berisha, President Nishani, juftoj që të zhvendosemi më afër shtatorës Azem Ajdarit për të zhvilluar ceremoninë e omazheve nderim figurës dhe veprës së tij. Faleminderit.